Atëherë më rikthyer në studion e emisionit Pastel, tani do të kemi përsëri një bisedë tjetër dhe i ftuari kësaj radhe do të jetë në lidhje direkte. Do të kemi një lidhje me një kickboksier tepër të talentuar, Kumanovar, i cili vepron dhe jeton në Austri, por normalisht ndeshjet e tia nuk ndodhen vetëm në Austri, janë bërë ndeshje në përgjitha në për shumë qytete tjera të Europës apo edhe shtetet e Europës. Me ne sot në studio është Lavdrin. Përshëndetje vëlla, përshëndetje Lavdrin. Nuk jam të dëgju. Po, më dëgjon? E kemi në lidhje sa po e shikoj. A Lavdrin më dëgjon? E tash të dëgjoj vëlla. Okej, okay, ndërkohë besoj. Atë Lavdrin tani më dëgjon? Po, tash të dëgjoj. Okej. Okay. Më thuaj njëherë si jemi shëndet? Përshëndetje edhe juve. Faleminderit juve personalisht dhe si televizion që i keni shpreh interesimin për me të intervistuar. Faleminderit. Atë Lavdrim, më thuaj pak si është koha tani në Austri, si është jeta atje në këto momente? Po, si që ka më kohën është si ne krejt, ne gërbet ma. Pun, shpe. E qartë. Më thuaj pak i lindur dhe rritur në Austri, ose sa vite ke andej? Ja, jam i lindur dhe i rritur në Austri, pa, e vetës të Austrisë. Por, besoj 100% shqiptar, a? Ska pytja te, në zemre në 100% shqiptar. E shtur të pyes, thuaj, a? Dipse pyes e kemi edhe, edhe fotografit dhe kam parë në çdo performancë tënde, gjatë gjithë andej, gjatë gjithë kohës ngritet flamuri shqiptar dhe kjo s'do mend për të kuptuar se përfaqëson shqiptarët dhe nuk është se po përfaqëson flamurin austriak. Me cilën nuk është se kemi diçka kundër, po jemi shumë më shumë krenar kur shikojmë që ngritet flamuri shqiptar. Më thuaj pak nga ku u lidhe me kickboxing, si erdhi lidhja juaj me kickboxing, ke di këtë familje si është marrë me kickbox ose si qëndron në këtë drejtim? Po, në karjerën time fillova si 9 vjeçar në Taekwondo Linz me trajnerin tim Ismet Mandara. Por hapat e parë kam nga babi dhe gjaxhi im. Në ko, babi edhe gjaxhi ka qenë kampion Austrie dhe kishin ndeshje në vendet e ndryshme dhe kam pas sërë qef dhe vullnet të stërvitën dhe të ushtroj me babin dhe gjaxhin bashk dhe shkoj sa gjitha erë me to bashk në stërvitje dhe kur kam pas gara, kam shku i kam pëshirë dhe qëtë i të një kalin dashnia për me i vetë në ndeshje. Për të marrë të emocione që besoj je duke i shijuar tani. Më thuaj pak sa kohë në ditë stërvitesh, sa herë në javë stërvitesh, si e kështu me stërvitet për para ndeshjeve? Po, për para ndeshjeve na stërvitem 6 herë në javë, 2 herë në ditë, 4 herë dhe 3 herë në ditë kena stërvitje dhe një ditë e kemë pushim. Pra një ditë ja bëm pushim vetës. Po, stërvitet janë shumë, 6 herë në javë dhe ushtrojmë intenziv, po du me thonë që jo, po. Intenzivisht. Këshu, më thuaj tani si është si a bën këtë muajt Ramazanit, me qenë se është periuda e agjerimit, besoj është pak më e vështirë se sa ditët tjera ku mund bësh stërvitje të forta ose të gjata. Po, është me vështirë, është e vërtet, po na stërvitëm në basë iftarit, rrëth 2 orë në basë iftarit, edhe në mëngjes, 1 orë. është ta më shumë ma letë se sa normal që është. E qartë. Lavdrim, thuaj pak në cilën mosh ke bërë atë ndeshin të ndët parë si kickboksire, mban mend? Po, ndeshin me parë ka qenë me 10 vjetë, kam qenë 10 vjeqarë, dhe ishte shumë, kisha shumë emocione, se isha i vogël, por e kom fitu ndeshën.
E ke fituar ndeshjen si të parën. Më thuaj pak cilat janë komentet e xhaxhit dhe babait tënd kur shikojnë një pasues të tyre ose një person që ndjek hapat e tyre. Thonë një më i mirë se ata ose thonë, kur kemi qenë ne të ri. Ajo, ato dy më përkrajnë me të vërtet shumë, më rinë bas, dhe jam shumë krenar për babin dhe xhaxhin tim. Po, për mendimin të mëri kam kapërcija ata. uroj që të nxjerrësh maksimumin. E di çfarë, lavdrim, shqyrë Zotit që si e këtu, se çdo sportist të mundshëm, të arteve marciale, të fitnessit e kështu me radhë, unë ju kërkoj një sfidë fair. E tani them shqyrë për mua se do haja dru këtu në studion e emisionit Pastel. Nuk do kaloj edhe aq kollaj, ha? Më thuaj pak për sukseset e tua që ke pasur së fundmi ose ndër vite si kickboxer. Po, unë jam shpall 4 herë kampion. Tani e kam një, jam shpall kampion bote deri me 18 vjetë. Edhe jam bo kampion Zvicrë njerë, tani njerë jam bo kampion Vendetta e Austrijës, ajo është një organizat dërmat mëllet në Austri, me e mëllet, do them, dhe organizohet në Turki dhe në Ungari, edhe njerë jam shpall kampioni të ekipës Linz, të me thonë 4 herë kampioni. Më thuaj pak sa llojet arteve marciale zotroni, se nga të fotët që kam parë dhe që besoj regjia duhet i ketë lartë në momente për të na shfaqur, për pos ringeve të kickboxit kam parë edhe këto ringet oktagon që janë, që ju thonë, të të këndësha që praktikisht janë kafazet. Sa lloj artesh marciale, zotroni, në qëfar jeni fokusuar më shumë? Po, kune, une gjëzër kam pas mdeshë në kanjish, por edhe në Muay Thai, ajo është edhe me prit. Amo këtu në kafaz ka qenë në Vendetta, por ka qenë ndeshje në K1. Dhe me thonë në kickbox. Janë këto momente i shikojmë edhe fotografit. Për cilën pjesë të deri më tani ishme, sepse normalisht jeni akoma i ri, për cilën pjesë të karirës tuaj të deri më tani ishme jeni më shumë t'i krenar, lavdrim? Po, më shumë t'i jam krenar tash mbrenda i kam pas para Ramazanit, i kam pas dy ndeshje mbrenda dy jave, dhe janë kohë ndeshje të rëndësishme dhe i kam, jam shpallur fitus të dy ndeshjet dhe jam krenar shumë. Në ku janë bajtur tonë si ndeshje? Çfarë ndeshje kanë qenë? Ndeshja ka qenë për titullin kampion i Vendetës, ka qenë e Vjenë, dhe qetra ndeshje ka qenë e Linz të Austrisë. Po, do me thënë, të dyja kanë qenë me tituj. Orna? Të dyja them kanë qenë me tituj. Njëra tha është e qytetit Vienës, në qëfëse nuk dëgjova gabim. Po, një është në Vienë, që e trashtërinë së Austrisë. Të dy ndeshjet kanë qenë për titull, e vërtet. Të dyja kanë qenë për titull. Qëfar kundështarë është ke pasur? Qëfar nacionalitetesh ose kanë qenë austriak? Jo, ka qenë, në Vienë ka qenë një Romun, nga Romunia. Dhe në Linz të Austrisë ka qenë një Arab nga Gjermania. Pra njëri Gjerman tjetëri ka qenë nga vendi që përmende. Kështu, më thuaj pak cilat janë planet e tanishme në këtë periudhë, dhe duke u përgatitur për ndonjë ndeshje të këtyre momenteve të kësaj periudhe? Po, ndeshje do na presim në 20 prill, na do të përgatitem fort, dhe do të punoj më alëm më fort si që tani, po... Tani, shiko, këto dy ndeshjet e fundit, një ke pasur me Romun, tjetër me Gjerman, kush ishte më i vështirë? Të dy ndeshjet i kam kry para kohë, janë kënë të dy të fort. Të dy kanë qenë të fort. Të fort, sa që s'ka në arritër do të asë të dalin derin në kudion, të kaloj koha maksimale për të mbledhur ato pikët e shumë ratë. Me Romunin ka qenë te me raundin e dytë, me Arabin nga Gjermania ka qenë raundin e parë, dhe dhe ti kam kry me kao.
Lavdrim deri në këto momente që besoj e përballur me lloj-lloj boksierësh, kickboksierësh, fal të nacionaliteteve të ndryshme, cilat nacionalitete për ty kanë qenë më sfidues ose më të fortë, nëse mund ta quaj kështu? Po për mua nuk lidh rol nga ku është, po unë kam qef nga ona Rusis apo Serbis kontestor të janë, ata i kam mamarak. I kemo me qef pjesën slavi, pse? Qashtu jenë anas shqiptarë, së mund të them pse. E kuptova, unë po unë duhet të pyhes. E di që e kupton. Lavdrim, sa je person impulsiv kështu në jetën e përditshme? Je person që nxehesh shpejt ose nervozohesh shpejt? Jo, asnjëherë. Në jetën e përditshme jam shumë, jam i urt. Djali mirë me pak fjalë. Po, djali mirë, sport. Jeta normale është jeta normale, rrim me familjen, e kalej kohën mirë. Lavdrim, e di që çdo sportist, të paktën këtu tek ne, ka vështirësi të jashtëzakonshme për të mbijetuar, për të mbajtur treninge siç duhet, për të pasur ato kushte të nevojshme, të paktën minimale sa për të qenë prezent nëpër garat ndryshme, për ta treguar veten që me shpresën në të ardhmen do arrin majat. Për ju sa është sfiduese kjo pjesë, meqense jetoni në Austri, besoj kushtet janë më të mira se sa në Maqedoninë e Veriut ose në Ballkan përgjithësi. Sa e keni të vështirë të pjesë? Ka dikush që ju financon ose është familja ose keni ndonjë sponsor i cili ju ri gati, siç thon ndryshe? Po deri tash me të vërtet më kanë hedhë mbas vetëm babi dhe xhaxhi dhe mi kanë hedhë gjitha shpenzimet si për ushqim, si për trening. Dhe kur kam qenë në Tajland, i kanë hedhë gjitha shpenzimet babai dhe xhaxhi. Ju vetë keni hapësirë për të marrë me diçka tjetër, për ta lehtësuar këtë rrugëtim, ose është familja jo që thotë ti fokusohu në kickbox, ne jemi këtu mbrapa për gjithçka? Po, çashtu. Mu më thojnë, që atë rrugën, na të rrimi mbas, çashtu është. Tani, thej që e shumë djali mirë në jashta ringut, pra në jetën e përditshme, ka ndodhur rasti që të zihesh jashtë ose ndoshta s'ke pasur kur nevoj? Ka ndodhur rasti kur kam qenë më i vogël, po tash jo. Tani jo më, ha? Besoj edhe ata kur shikojnë me kë kam punas, nuk i hyn aty muhabeti, apo jo? Ja, si vjen muhabeti. Lavdrim, kur mund të kemi një meç, një ndeshje tuaj këtej në Maqedoni për të pasur mundësin që edhe publiku, në masë më të madhe publiku shqiptari Maqedonisë Veriut, dhe jo vetëm shqiptare dhe të nacionaliteteve tjera, të mund të shijoj ndeshjet apo meçet e Lavdrimit? Po, është në plan për me bo ndeshjen e Maqedoni dhe të takshirim për me të arrit. Unë për veti kom qef shumë të ndeshjem në vendin tim në Kumanov. Do të abojmë kismet. Për të reguar vlerat e tua sportive. Më intereson shumë di sa i përket ndeshjeve që përmende në Maqedoni, ke bërë diçka në një plan konkret kur mund të kesh tani këto muhabete, flitet shembull që mund të jetë këtë verë ose këtë para verë, a ku di unë, qa mund të ketë? Po ka mund që aty unë nuk i di se në shumë mirë, por ka mund që i ketë verë ose në qetërin vitë, aty din organizator punë t'i din ma mirë, aty nuk i din. Muve që më thojnë që datë e ki ndeshën, unë e shkoj. Këdi ka që menagjon këto ndeshjet e tua, që të thot duhet, dhe me thënë një menagjment i cili meret me ndeshjet e tua, një klub, i cili thot duhet ndeshësh këtu, duhet ndeshësh aty? Po, është trenjeri im, Ismet Mandara dhe edhe Gjagji, Muniri. Pra ta meren me aranjime e gjithë këtyre gjërave. Kur vjen Maqedoni, përsa ko? Që të pak të në të mund të ju kemi këtu në studion e emisionit Pastel për të ndalë ferë.
ose jo fair, po të pak në bëj një move tu. Verës kismet. Gjatë verës do jesh prezento. Unë të falemderoj zakonisht shumë që në datë kohë mund të na tregosh në pak sekonda disa nga ato titujt e tu, meqense për ato folëm deri tani. Po. Na tregon ndonjë nga ato titujt ti shohim, na afro pra afër kamerës, titujt që ke aty ulur. Edhe të falemderoj zakonisht shumë që në datë kohë për të qenë pjesë e emisionit Pastel. Faleminderit shumë gjithashtu. Ja, këto janë titujt që folëm deri tani me lavdrimin, që urojmë një ditë sa më shpejt kemi lavdrimin këtu. Për titujt tjerë besoj dhe për të na bërë krenar me talentin e tij. Lavdrim, faleminderit shumë dhe uroj që takohemi sa më shpejt në një ndeshje të ndër ose jo vetëm ndeshje, por edhe intervistë. Faleminderit edhe për juve, faleminderit shumë. Faleminderit edhe shumë, turoj shumë sukses në emisionin tuaj. Faleminderit. Atëherë kishim lidhjen direkte me lavdrimin, mund të shkëpusim lidhjen nga këtu me lavdrimin. Unë ju falemderoj zakonisht shumë për vëmendjen dhe ju rikujtoj e përditshmja koha vetëm 20 denare gjeni në për të gjitha qoskat ku shiten gazetat, ku normalisht keni artikuj tepër të interesant, veçantë dhe të rëndësishëm për zhvillimet në vendin tonë, rajon dhe botë. Atëherë kjo ishte sa i përket emisionit të ditës sot me Pastelit për sot. Unë ju falemderoj zakonisht shumë për vëmendjen dhe ju le takim si gjithmonë orari pa ndryshuar ditën e nesërme ora 16:00 deri ora 18:00. Deri atëherë, mirëmbajtje.